Tani, Brazilin nuk e kemi në grup, por me sa duket, kombëtarja jonë do stërvitet pikrisht në kompleksin ku ka qëndruar Brazili dhe Real Madrid. Një kompleks shumë. Ky është kompleksi. Na afërsit Dortmundit, po. Ky është kompleksi që po shohim, edhe ndeshjen e parë kemi në sinjali Iduna Park që është shumë afër. Është shumë afër kompleksit, është këtu do qëndroj gjatë të gjithë europianë. Do vendoset vetëm për ndeshje. Do qëndroj. Këtu do ketë bazën. Dortmundin e pas ka afër për ndeshjen e parë. Këtu do ketë bazën, po të treja qytetet janë afër, përveç Hamburgu, do më dhe në që është pak larkë. 4 stadiume ka larkë vetëm. Düsseldorfi dhe Dortmundi janë shumë afër me njëra tjetër. Janë të tipit... Maksimum një orë, le të themi. Është si Tirana me Lushen. Ndërsa me Spanjën në Hamburg. Shikoj Esmeralda. Jo, ndeshja e dytë është me Kroacinë. Ndeshja e dytë është me Kroacinë, në Düsseldorf. Në Düsseldorf me Kroacinë, në Hamburg me Spanjën. Gjithsesi. Ndeshja e tretë është në Hamburg me Spanjën. Ndeshja e tretë është në Hamburg me Spanjën.